Një video amatori kam pritur në redaksin e syri.net, ku ditën e protestës kundër Vučić, Edi Rama kishte vendosur që të ruante Lulzim Bashën me dhjetëra punonjës të policisë. Protesta nisi në oborin e selisë së Partisë Demokratike, ku mblodhën mijëra qytetarë, por çuditërisht, aty nuk u pa asnjë punonjës policie. Më pas qytetarët u drejtuan kryeministrisë, duke protestuar për më shumë se një orë. Aty mbajtën fjalën disa personalitete dhe në fund foli edhe lideri historik i demokratëve Selinë Berisha. Gjatë kësaj kohe dhjetëra policë kanë qëndruar në oborin e selisë së Partisë Demokratike për të ruajtur Bashën. Pasia i dyshonte se protestuesit do të ktheheshin në selinë blu, por kjo gjë nuk ka ndodhur dhe pas shpërndarjes së protestuesve, edhe policët ikën nga selia e Partisë Demokratike, siç mund ta shikoni edhe në këtë video amatore. Por jo vetëm kaq, Basha, deklaratën e një ditë më parë se do ta mbronte me çdo kusht Partinë Demokratike, sot i ka shtuar selizë blu edhe kamera sigurie. Në të gjithë godinën, si jashtë ashtu edhe brenda, ka nisur instalimi i kamerave të sigurisë.